Ja të pyesim një brazilian nga Tirana. Dyshon puna klubit me ekipin kombëtar. Është shumë mirë, sepse që diskutosh pse ka marrë me Corinthians 1.44 pik në 43 ndeshje, ti bish një llogari shumë thjesht, janë 43 pik në 43, pra ka marrë nga 1 pik, nuk ka dalë me 0 pik. Kampionati është shumë i fortë në Brazil. Ndryshon në pjesën kur merr një ekip kombëtar, dhe atë me drejtë tha Adi që ky është zëvendës, ka qenë në karrierën e vet zëvendës trajnerit Titës, i Brazilit të madh. Pra, nuk është rasti të jesh zëvendës i Titës. Të gjithë kemi lavdëruar De Biazin, po nuk kemi harruar pa thënë komente pozitive për Tramezanin, sa më vonë. Pra, për herë zëvendës trajneri mëson dhe është një tru shumë i qetë. Si nga ana psikologjike lexon dhe analizon shumë mirë ndeshjen. Eksperiencën që ka vjen ta implementoj. Raste që gjithmonë kanë qenë zëvendës trajner të suksesshëm. Absolutisht. Jo trajner suksesshëm. Absolutisht. Por këtu them që do startoj dhe do bëhet një trajner shumë i mirë dhe me do vim këtu do themi pse mos marrë pasaportën shqiptare. Të mos bëhet shqiptar. Dorisa, ma mend ku bën këto grumbullime nga kampionati shqiptar? Sulce nuk vjen si zëvendës trajner direkt, vjen dhe si trajner i parë që ka punuar me klubet. Qartë. E ka bërë atë hapin e kalimit, trampolinën e trajnerit të parë. Mendes Campos Junior Silvinho, gjithë ky emër.